E vërtet në fakt, Esmeralda, edhe pse kanë kaluar 2 javë nga kjo ngjarje, policia ende ka shumë mistere mbi këtë ngjarje, duke nisur edhe nga vetë fakti që policia ende nuk ka arritur të bëjë të mundur as arrestimin e autorëve, por në këtë rast duket se grupi hetimor është duke u drejtuar më së shumti tek prezenca apo jo Ibrahim Licit pas dyshimeve të forta që ata kanë se ka qenë prezant. Pra deri në këtë fazë që ne flasim, për rreth 2 javë policia vijon të jetë me dyshimet, pavarësisht se më herët ka ushtruar disa kontrole në zonën e Shkodrës, më konkretisht në klinikat private, pasi ka dyshime se Ibrahim Lici, në këtë rast personi i dyshuar si Ibrahim Lici, mund të jetë lagosur dhe mund të ketë marrë trajtim në një nga klinikat private, ende nuk ka arritur të sigurojë një informacion të qartë për opinionin publik apo edhe për arsyet e hetimit apo të ketë një prononcim për mediat ku të ketë të gjitha ato të cilat provat të cilat ka mbledhur grupi hetimor, por në fakt tashmë kjo çështje i ka kaluar edhe spak për kompetencë, duke u nisur nga mënyra se si u shkryer krimi dhe mbi bazën për cilën prokuroria e Shkodrës e po ashtu nga ana tjetër dhe policia e Shkodrës, duke u nisur nga provat që ka arritur të siguroj mbi dyshimet se kjo është një mënyrë e grupit të mënyra e kryerjes së grupit është në formën e grupit të strukturuar kriminal. Tashmë i ka kaluar kjo çështje spak dhe mbetet për të parë në fakt se si do të vijojnë hetimet dhe sa kohë do duhet që pikërisht organet ligj zbatuese në vendin ton të arrin të bëjnë të mundur arrestimin e personave atentatorve, pasi deri në këtë moment të paktën 2 persona janë shpallur në kërkim. Izmir Sakica dhe Samuel Troshani bëhen me dije se janë 2 personat e dyshuar, të cilët kanë qenë edhe ekzekutorët për masakrën me 4 viktima në Dobraç, por siç e theksova më herët, deri në këtë moment nuk është treguar në asnjë moment transparencë apo ndoshta edhe një dalje publike e personave përgjegjës paktën të strukturave të policisë në Shkodër, ndryshe nga sa jemi parë më herët që edhe për ngjarje ndoshta mjaft të lehta ka pasur reagim apo prononcim për mediat në këtë ngjarje, e cila në fakt pati një bilanc tragjik. Deri në këtë moment në asnjë moment policia është treguar e rezervuar për të pasur një komunikim me gazetarët. Mirë. Nga informacionet deri tani mendohet se personi i tretë ka qenë në makinë është Ibrahim Lici apo ende ka dyshime të paktën nga ato çfarë thon ekspertët, Sara? Në fakt, duke u nisur gjithnjë nga dinamika e kësaj ngjarje, në rast se në makinë, në automjet, do të dalë që ishte Ibrahim Lici, tashmë bie poshtë ajo çfarë më herët është diskutuar dhe është thënë se pikërisht objektivi i këtij atentati ka qenë Hamza Lici, por në fakt, në rast se prezenca e Ibrahim Lici do të bënte që të ishte pikërisht ky i fundit edhe objektivi i atentatorëve. Por gjithnjë mbetet për të faktuar e gjithë ajo çfarë është duke u diskutuar dhe çfarë është duke u hetuar nga ana e autoriteteve policore, por edhe organeve ligj zbatuese, në rast se ka qenë pikërisht Ibrahim Lici në këtë automjet apo jo. Ndërkohë nga ana tjetër ajo çfarë ngre dyshime dhe ka ngritur dyshime që në momentin që në automjetin që drejtohej nga Hamza Lici me automjetin me targa kroate janë gjetur dhe 3 armë zjarri, tashmë i mbetet edhe ekspertizës për të verifikuar se pavarësisht provave të cilat ka arritur të marrë në automjet për të verifikuar se kujt i kasin edhe provat biologjike të cilat janë marrë nga automjeti që drejtohej nga Hamza Lici. Deri në këtë moment nuk ka pasur ende dalje të rezultateve, por mbetet për të parë pas përfundimit të rezultateve dhe mbërjes publike të tyre për të kuptuar më shumë nëse kemi të bëjmë pikërisht me Ibrahim Licin apo jo. Pavarësisht se në fakt më herët paktën në dijenin e gazetarëve dihej se ky i fundit ndodhej në Turqi ku kishte kërkuar edhe azil politik dhe madje më herët është arrestuar dhe qëndronte në masën e sigurisë arrest në shtëpi. 14 ditë pa asnjë informacion për akt ekspertizë, nuk besoj se është një gjë aq e komplikuar dhe aq e vjetër sa për të mos u bërë më shpejt akt ekspertiza, qoftë gjurmëve që janë gjendur në pistoleta apo gjurmëve të gjakut, apo vijon në kuadër të gjithë mungesës së transparencës dhe informacionit për këtë ngjarje, Sara.
Në fakt është ende e pakuptim, sepse kemi një vonesë të tillë të gjitha hapave për të shkuar drejt zbardhjes së kësaj ngjarje. Ndërkohë, më herët edhe para grupit hetimor, babai i Hamza Alicit dhe Ibrahim Licit është shprehur se e ka mohuar prezencën e djalit të tij në territorin shqiptar e po ashtu edhe ditën që ka ndodhur ngjarja, madje Mutej ai para grupit hetimor thekson se ka prova për të thënë, por në kushtet në cilat ndodhen dhe në gjendjen të cilën ishte duke përjetuar për shkak të humbjes së djalit të tij 23 vjeçar, ka refuzuar të jap më shumë detaje lidhur me grupin hetimor, ndoshta për të hedhur dritë apo për të ndihmuar për të plotësuar më tej edhe këto hetime, për cilat policia duket se ka mbetur në një pikë për cilën nuk po jep sqarime më shumë për të kuptuar mbi gjithë dinamikën e kësaj ngjarje, por ndërkohë nga ana tjetër mbetet për tu parë se grupi hetimor mund të marrë sërish në pyetje Ibrahim Lici, ndjes babain e Ibrahim Licit, Mustafa Licin, pasi edhe ditën që është marrë në pyetje bëhet fjalë një ditë pas vrasjes djalit të tij 23 vjeçar, është marrë në ambientet e banesës së tij, jo siç ndodh zakonisht të merret në pyetje në ambientet e policisë, kjo për shkak edhe të situatës që ishte duke kaluar familja Lici. Dhe siç e theksova më herët, mbetet për të parë se si do të jetë edhe para grupit hetimor se çfarë do dëshmojë sërish Mustafa Lici sa i përket kësaj ngjarje, nëse do ta ndihmojë grupin hetimor për të ecur më tej në hetimet që janë duke zhvilluar tashmë prej 2 javësh.